72 raste të reja me koll të keqe janë regjistruar nga data 15 deri më 21 mars, me një rritje prej 67% krahasuar me 7 ditorin e kaluar, duke quar numrin e përgjithshëm në 287. Prej 72 rasteve të reja, 9 janë të shtruar në spital, bëhet fjalë për 7 fëmijë në moshën 1 vjeç dhe nga një person nga grup mosha 15 deri në 19 vjeç dhe nga 20 deri në 29 vjeç. Sipas raportit të Institutit të Shëndetit Publik, numri më i madh i rasteve është regjistruar në Shkup, 58 gjithsej. Duke përfshirë 21 marsin në Maqedoninë e Veriut janë regjistruar gjithsej 287 raste me koll të keqe. Në bazë të vendbanimit, numri më i madh i tyre është regjistruar në Shkup, 247 gjithsej në 15 komunat të ndryshme, 12 janë regjistruar në Kumanov, 11 në Tetov, 6 në Manastir, 3 në Gostivar, 2 në Dibër dhe Struk, dhe nga një rast është regjistruar në Strumic, Krivapallan, Kavadar dhe Koçan. Pacientët e sëmur me koll të keqe janë të moshës 1 muaj deri në 78 vjeç. Numri më i madh i pacientëve i përkasin grup moshës 10 deri në 14 vjeç, 27.5%, pasuar nga fëmijët 9-4 vjeç, 25.4%. 41 raste me koll të keqe i përkasin grup moshës 9-1 vjeç dhe 32 raste janë fëmijë të moshës 1 deri në 4 vjeç. Nga numri i përgjithshëm i rasteve të regjistruar, 157 ose 54.7% janë të pavaksinuar, plotësisht ose nuk kanë dëshmi të vaksinimit. Nga rastet që janë vaksinuar plotësisht, koha mesatare e kaluar nga doza e fundit e vaksinës deri në sëmundje ka qenë 12.6 vjet. Nga të sëmurët, 44 persona janë të shtruar në spital, 38 prej tyre janë në moshën 4 vjeç.